Sezoni 1. Rilindja e një heroj. Episodi 2. Dërgimi në perandorinë osmane. Rëmbimi i Gjergjit dhe 3 vëllezërve të tij si pengje. Pas marrëveshjes së detyruar mes Gjon Kastriotit dhe Sultan Muratit të dytë, erdhi dita fatale kur bijtë e familjes Kastrioti u morën nga dheu i tyre. Një grup kalorësish osman, të udhëhequr nga një pasha i lartë, bëriti në kështjellën e Kastriotëve në një mëngjes të trishtuar. Gjoni, me fytyrë të ashpër por me zemër të coptuar, qëndronte përballë ushtarëve osman, ndërsa vojsava dhe shërbëtorët lotonin në heshtje. Gjergji, ende i ri, por me një vështrim të mpret, nuk e kuptonte plotësisht peshën e asaj që po ndodhte. Vëllezërit e tij më të mëdhenj, të heshtur, e dinin se nuk do të ktheheshin së shpejti. Osmanët i hipën mbi kuaj dhe nisën rrugën e gjatë drejt e Drenez, kryeqytetit të atëhershëm të perandorisë osmane. Gjatë udhëtimit, Gjergji pa qytete dhe fshatra të djegura. Njerëz të nënshtruar nga osmanët dhe e kuptoi se ai nuk ishte thjesht një fëmijë i marrë si peng, por një mjet për të siguruar nënshtrimin e arbërisë. Shkollimi i Gjergjit në Edrene nën kujdesin e Sultan Muratit, pas një udhëtimi të gjatë e raskapitës, pengjet mbërritën në Edrene. Ishte një qytet i madh, me pallate të larta, minare madhështore dhe ushtarë që patrullonin kudo. Djemtë shqiptar u ndan nga njëri tjetri dhe u vendosën në kazerma të ndryshme. Gjergji, për shkak të zgjuarësisë dhe forcës së tij, u veçua për të trajnuar si një jeniçer elitar, një nder që u jepej vetëm djemve me aftësi të jashtëzakonshme. Në vitet që pasuan, ai u nënshtrua një edukimi të rreptë ushtarak dhe intelektual. Përveç stërvitjes me armë, Gjergji mësoi artin e strategjisë, gjuhën osmane, persiane dhe arabe, si dhe doktrinat ushtarake të kohës. Ai studioi taktikat e luftës së perandorisë osmane dhe historinë e Aleksandrit të Madh, Pirose e Pirit dhe Xhengis Khanit. Zgjedhja e emrit të ri Iskender nga osmanët sultani dhe vezirët e tij e kuptuan shpejt se Gjergji kishte diçka të veçantë. Ai nuk ishte vetëm një luftëtar i fortë, por edhe një strateg i mençur. Për këtë arsye, osmanët vendosën të jepnin një emër të ri, një praktikë e zakonshme për të asimiluar të rinjtë e huaj në shërbimin e tyre. Ai u quajt Iskender, në nder të Aleksandrit të Madh. Ky emër nuk ishte i zgjedhur rastësisht. Ai simbolizonte një prijes të madh, një pushtues të pathyeshëm, dhe osmanët shpresonin që ai të bëhej një general besnik i perandorisë. Gjergji e pranoi këtë emër në heshtje, por në zemrën e tij nuk e harroi kurrë arbërinë. Brenda tij digjej një zjarr i pashuar, një premtim i heshtur se një ditë ai do të rikthehej. Formimi i tij si një luftëtar dhe komandant i aftë në betejat osmane, vitet kaluan dhe Iskenderi u bë një nga luftëtarët më të shquar të ushtrisë osmane. Ai mori pjesë në disa ekspedita të rëndësishme, duke luftuar kundër hungarezëve, serbëve dhe krengritjeve të ndryshme në Anadol. Në çdo betejë, ai tregoi guxim, mençuri dhe një aftësi të rrallë për të udhëhequr. Në një nga betejat më të mëdha kundër hungarezëve, Iskenderi shpëtoi jetën e një pashaj të rëndësishëm, gjë që i dha atij një reputacion të madh brenda ushtrisë osmane. Ai u ngrit shpejt në hierarkinë ushtarake, duke u bërë një nga oficerët më të besuar të sultanit. Por, pavarësisht suksesit të tij, çdo natë, në çdo moment kur ishte vetëm, ai mendonte për adheun e tij dhe për fjalët e fundit të atit. Ai e dinte se një ditë do të vinte momenti për t'u kthyer, dhe atëherë, ai nuk do të ishte më një djalë i marrë si peng, por një udhëheqës i pathyeshëm i arbërisë. Sezoni 1. Rilindja e një heroj.